Policia Gjermane ndërhyri të dielën në një resort skish në Winterberg, në lindje të qytetit të Düsseldorfit, pasi disa qindra persona u dyndën atje duke sfiduar thirrjet e autoriteteve për të qëndruar në shtëpitë e tyre dhe për të respektuar kufizimet kundër koronavirusit. Fillimisht, policia u përpoq të bllokonte hyrjen në resortin e mbyllur, në mënyrë që të garantonte zbatimin e rregullave që kanë hyrë në fuqi që prej 16 dhjetorit. Sebastian Held, zëdhënës i policisë lokale, deklaroi se shkelet e masave kufizuese përfshirë mbajtjen e maskës kishin qenë të shumta. Për fat të keq, ne konstatuam sërish sot se mbyllja e pistave të skive nuk i ndali qytetarët që të vinin këtu. Për këtë arsye u detyruam të bllokonim aksesin rrugor në mënyrë që resorti të mos popullohet sërish. Qyteti i Winterbergut përjetoi në ditët e fundit një dyndje qytetarësh që çoi në bllokimin e trafikut, të mbushjen e parkingjeve dhe rrjedhimisht shkeljen e masave anti-Covid. Në një deklarat, autoritetet vendore bën me dije se kishen regjistruar 176 shkeli lidhur me mbajtjen e maskës, 94 shkeli të tjera të distancimit social dhe një për konsum të alkoolit në ambjente publike. Krahas këtyre, akuza penale u ngritën ndaj dy individëve. Gjatë ndërhyrjes, agjentët e policisë u përballën me fyerje dhe ofendime nga qytetarët. Gjermania ka gjesa të zgjas izolimin total për të 10 janarit për të frenuar kuotën e infeksioneve të koronavirusit, që ende është e lartë dhe ka krijuar probleme në spitalet e vendit. Kancelarja Angela Merkel dhe liderët rajonal pritet të bien dakord për zgjatje në fjalë gjatë një bashkëbisedimi që do të zhvillojnë ditën e martë.